Edhe pse ka vlera të veçanta historike, objekti i njohur si Mulliri i Skënderbeut, i cili ndodhet në Vinjoll të Kurbinit, është lënë plotësisht në harres. Sipas historianit Zef Leshi, në kuadër të nismës së Ministrisë së Kulturës për inventarizimin e objekteve me rëndësi të veçantë, duhen marr masa për rikonstruksionin e këtij mulliri. Ky duhet rikonstruktuar urgjentisht, duhet futur në listën e monumenteve kulturore sepse është një atraksion shumë i mirë për turistët, vendet e huaj. Në kuadrin e nismës Ministrisë së Kulturës për të inventarizuar monumentet e kulturës në Shqipëri, por muki do të jetë i pari në listë. Po fatkeqësia është sepse këtu askush nuk ka për ta verifikuar se ku ndodhet ky objekt. Banorët e zonës rrëfejnë se ky është vendi tek i cili ushtria e Skënderbeut bluante grurin. Ktu ka bluar ushtria e Skënderbeut, para 500 sa vjeç. Në këtë vend. Ka ndarë ushtria, ka ndarë dhe me kafsh pune, ka këtu, e ka gjithë bosh, ka blu me ushtrinë e vetë, me edhe e ka marë melin, e ka shu ushtrisë vetë në zonat nëllë, në Vinjohën, në Malë Skënderbeut, edhe ka shu, i ka shu melin nëllë. Edhe ka beku, ka thënë, sa rofsh, blofsh. Si pas gojdonave, ky quhet mulliri falë, pasi çdo person që vinte, bluante grurin papaguar. Rikonstruksioni këtij objekti me vlera të mëdha historike, pritet që të tërheqë mjaft vizitor vendas të huaj.